Unë në quaj një kongres me një rëndësi të veçantë. Për situatën që kalon vendi, ky kongres pritet të jap një mesazh të fortë mbështetje për qeverisjen e maxhorancës socialiste, që është me vlerë të madhe për vendin e të ardhmë të integrimit të Shqipërisë në Evropë. E dyta, them se do të jap një mesazh për fitoren e 30 qershorit. Mesazh që delegatët dhe ne të ftuarit do ta çojmë anën banë Shqipërisë. Kështu është. Kjo është gjithashtu të mirë në vendin e të ardhmë. Keni një koment për situatën politike? Urdhë? Keni një koment për situatën aktuale politike? Po situata është komplekse, çfarë doni ti? Si mund të zgjidhet? A mund të bëjë më shumë kryeministri Rama? Shiko, gjithnjë mund të bëjë njeriu më shumë. Çfarë duhet bërë? Gjithnjë mund të bëjë më shumë. Në radhë të parë për të realizuar programin që për cilin është angazhuar para elektoratit. Kjo është kryesore, themelore. Po realizoj mirë këtë, ka realizuar edhe të tjera. Për sa i përket situatës, zgjidhjes për situatën, unë mendoj se nuk ka në gjë të jashtëzakonshme. Këto situata ndodhin edhe në vende të tjera. Për shembull, lek verdhët në Francë kanë 5 muaj dhe Macroni vazhdon punën, i qetë. Ata kanë drejtë protestojnë, kur e teprojnë shteti vepronë me mjetet që i lejon ligji. Tani ata këta në Shqipëri, në Shqipëri nuk kanë jelek, nuk janë jelek, jelek verdhë. Bile edhe jelek ku anti plumbi Berishës vjetëruar. A mund të ketë zgjedhje lokale pa opozitën? Nuk ka pse bëhet zgjedhje parakoshme. Në kushtetut është bërë shumë i qartë. Zgjedhjet bëhen një në 4 vjet. Dhe mund të bëhet zgjedhje parakoshme kur humbet maxhorancën qeverisë. Nuk qeveris dot dhe nuk miraton dot një ligj. Derisa një kusht të tillë nuk e kemi, nuk ka pse të ketë zgjedhje parakoshme. Zgjedhje lokale pa opozitën mund të kemi. Një mundim i madh për popull dhe një minus për demokraci. Mund të kemi zgjedhje lokale pa opozitën pjesëmarrëse? Mirë është që tjetë opozita, po opozita nuk e ata që dalin atje rrethoj parlamentit. Opozita është atje poshtë e popullit. Këto janë zgjedhje administrative. Do t'i zgjedhë populli direkt për hallat dhe shqetësimet e veta, për të qeverisur dhe për të realizuar vetë qeverisjen. Pra, marri pjesë forcat politike, marri pjesë forcat politike, zgjedhjet do bëhen dhe populli do votoj, do zgjedhë për fajsuesit e vetë. Qofshin ata të pavarur apo partijakë. Deklaratat e presidentit Meta si i keni cilësuar? A mund të ishte presidenti ndërmjetës në këtë krizë? Shiko, deklaratat që kanë panik nuk komentojnë.